këty gjëra e përmbledhin gjithë Biblën, edhe e pyetën Jezusin, si do e përmbledhi? Ai tha shumë shkurt, duaj Perëndin, duaj njeriu. Kjo është gjithë gjëja. Duaj tjetrin për si veten, duaj Perëndin, duaj veten, duaj tjetrin. Edhe e vërteta është që ne skipim edhe duam veten, po na ngeli gjë duam Perëndin, po na ngeli gjë duam dikë. Po prish kjo radhë, do ketë egoizëm, do ketë luftë, do ketë tensione. Nëse ndjekim këtë radhë Perëndin së pari, kuptojmë kush jemi në lidhje me të, atëherë do kemi për të dashur edhe dikë tjetër, sepse kaq është i gjithë Bibla, i gjithë shkrimi i shenjtë. Duaj Perëndin, duaj njeriu.